dorëzoja të akrepit në Intelligent New Jersey, në mënyrë që ta ruante deri në ardhjen e princit të destinuar. Ai më bëri të isha shumë i bukur, shumë i fort dhe shumë i pashkatrueshëm. Kështu që unë kam qënë gjithë një vërdal për të dorëzuar dy thelbin e historis deri atere. Hej! Do të thuash që ti ke qënë duke më pritur mua vërë... Për 972 vjetë dhe 4 muaj dhe... kushim ban mandë. Hidhi hartës një veshtrim dhe shi nëse mund të dëshifrosh. Ishte një nder të punoje për zemenin, por kam frikë se ky buri vjetër u kalb duke shkruar. Çfarë thot kjo? Po ti mua pyet, ti e i përzgjedhuri. Unë nuk kuptoj asgjë në këtë letër. Çfar? Unë të prita me shekuj dhe çfar fitova? Një djalosh jo vetëm të shëmtuar, por edhe analfabet. Kjo është në gjuhë të lashtë, unë nuk e njoh. Por atë rërën e butë, ne jemi të humbur pa të dhënat e hartës e zenemit, more djalosh. E po si që do është edhe kushurim, djeli duket që në mëngjes. Ne duhet të kthehemi te kolegji në Angli për të gjetur ndonjë që mund ta përkthejë këtë. Mos përmendë gjë banglin, ku drejt që ndodhet kjo? Ai ruka që vogël pati fat, po herë tjetër, unë betonë se do t'a shkatëroj! Po, në do t'a coptojmë në pjesë të vogna dhe do t'a fusim atë në grilë se deri sa mërqjet i copëzohet! Në këta mënyrë, Sharimani do të shuhet për gjithmonë dhe mbretëria ime nuk do të ketë kofi. Fuqia ime do të dalë jashtë tokës dhe do të pushtoj universi. Dhe unë do të kemë puse nafta kudo. Toka do të duket si një stëngjil përash me gjitha të groba që unë do të bëjnë të. Një stëngjil përash! Qëtësi! Barjera magjike që mbron varatin, po e unë betë fuqin e sajtë. Dhe për shumë pak, unë do t'jam gullë setrat ati duke shkatruar! Ti i provo t'a prekësh dhe... Qfar do të bësh ti? Do të bëj të ma paguash për këtë... Ti nuk je asgjë, si qësht dhe ju t'birë! Stuhia e rërës fillon me një grim cërore, dhe Farhati do t'kryoj një stuhi e cila do t'shduk ty për gjithmonë, pikërish kështu shkruar. Qëtësi! Hë? Le t'i eqim qafe këta të dy një herë për gjithmonë! Jo, unë do t'i baja ta si garanci, një arë më shumë për t'a përdoru kundër Farhatit. E di Ben, unë s'kam për t'a kuptuar kur se si erin t'a bësh atë. E shumë stili veçantë! Barjera magjike po thuaj se po shduket. Ne duhet të lëvizim shpejt, tani të gjithë mbi tapetin fluturues. Kjo ishte një dhurat e zenemit për mua. E po edhe kushuririm Sven Olafsta, që po ngre fasule do të dhëmi barku. Ti do të thuash që nuk e besim tek unë? Shiko dhe mësomik. As gran me harshe van grizok. E po unë e pash qëfar mësoj e i? Ma merë mandja se ishte pak sa i gjatë në maj. Unë mendoj se duhet të fluturoj me ndonjë gjë tjetër. Ma lër mua në dorë, ne do të formojmë një zog gjigant. Të gjithë në bordo njërës, po shkojmë në Stangli, në Dangli. Angli quhet vendi ku po shkojmë dhe është shumë largë. Ne na duhet diçka më e shpejtë se sa një zog i shëndosh. Unë do të fluturoj më shpejt se një shqiponj. Jo, jo, ajo që na duhet është një aeroplan. Një plan me ajër? Do të shpjegoj unë. E di voglushti nxjerr disa terma qesharake. Aeroplani ka krah të drejtë dhe të përkullshëm. Me ca helika. Je gati Ben? Nisi! I plar Ben! Por atë rërën e but, un po lëviz, un po lëviz! Stranglia ku po vim! Mama! Baba, unë dhe të këthejen sërish për t'ju liruar, ju apremtoj këtë! Jemi shumë vonë! Ata sa po janë larguar që këtu! Po kjo kush është? Zenemi? Magjia e ti po e ndimon Farhatin! I malkuar! Ti ke punuar ka shumë!
shumë për këtë ditë, apo jo? Por nuk do të blej asgjë. Shumë shpejt Farati do të bëhe si ti. Dhe më pak se pluhur. Po, pluhur! Të mbresullonu se partner, ndërsa Farati është duke janë bathur kush e di se ku. Ti të shohë në fuqitë e mija, ti një skudalak! Ti krim! Oso shqetsoa, Abdul Shmesko! Po qëfar po bën? Kudo që të shkoj Farhati, unë do t'i jem për krati. Por si filim, unë duhet të bleh fuqit. Më jep nëfë, Shmeskov! Më jep nëfë në mënyrë që këngrijem lartë! Është një filim i bukur partneriteti. Po thuaj se mbritëm! Sak dhe mira, vazh-avash po ndjen se fuqia i laçit po fillon të shuhet tani. Fiksoni ripa dhe sigurimit. Ku ndodhe të marrësh prapë kësaj pajisje? Andi është koliqin mbretëror. Do të flas me profesor Ogilvy, specialisti i gjuhëve të lashta. Zyra e tij është këtu në pjesën e poshtme. Osh surprizë madhëria juaj, mund ta dip se kam derën ty sho? Bëhet fjalë për një dokument të rrallë dhe doja të dija opinionin e profesorit. Unë kam frikë se profesor Ogilvy doli në pension muajin e shkuar. Do të thua se kemi bërë gjithë të rrugë kot? Çfarë ishte kjo madhëria juaj? Ishte thjesht se u mërzita shumë. Ti nuk duhet të jesh. Zonjush Swanson mund të të vinë ndihmë në vend të ti. Po, vajza gjeni. Unë e takova atë kur po largohesha. Do t'i them asaj ti. Oh, madhëria juaj, më vjen vërtet shumë keq, por zonjush Swanson është tema sezon me detyrat e saj të reja. E po mirë, në këtë rast shihemi më vonë, unë po iki atë. Mos u çmendë gjë. Në rregull, po ja tregoj këtë dorëshkrim në një shkollë më të mirë atëherë. Mirë, duke parë se bëhet fjalë për ju, madhëria juaj, e ndjej për detyrë të bëj një përjashtim të vogël. Këtë ju lutem. Çfarë zhurme! Zonjush Swanson! Unë sa po të thash që jam... Zënjusha Swanson, unë jam princi Farhat. Ma gjepse, më të rasësht Tilda nëse do. Kjo është vajza jonë. Tilda, a mund t'i hedhësh një sy këti dokumenti? Dialek kaldian i ndërtur me simbolet të fsheta iliriane, e shkruar për një alkimisi të shekullit të 9, e cila lë hapësirë për gabime rreth 5%. A mund t'a përkthesh? Pa tjetër, vetëm një sekundë. Në momentin kur bishtja krepit të jetë gati për të sulmuar, drita e kristalit magjik do të shëndris. Dhe vetëm ditën tjetër bishtja krepit ndryshoj pozicion. Kështu që do shkrimi jo vetëm që parashikon të situat, por lidhet edhe me rishfaqjen e Sharimanit. Sharimanit? Misioni u krye, do shkrimi u egzaminua, u përkthye. Miru pafshi, madhëri. Jo, rri dhe pak. Zonjush Swanson, ktheu me njerë në punën tënde. Largoj atë gojel mu se prej meje. Shiko si është puna, zënjush Kejhol. Madhëria juaj, zënjusha e re është në pronësi të qeverisë. Mua më duhet të kërkoj që të largoheni. Mbyllë gojën ti shtrig. Është ndaluar të sillni gjallësa në godinën e kolegjit. Por çfarë lloj kafshë është kjo? Një krep. Kjo është e mrekullueshme, Sharimani të rikthehet shkëlqimi pas 7000 vjetësh. Ti je një legjendë? Oh, plotësisht. Është gjithçka që po mendoja gjatë këtyre kohëve, madje edhe kur gjeta këto skica. I kam vizatuar vetë këto. Atëherë kjo do thotë se ti i destinuar. Po, jest, por ajo çfarë ne nuk dimë se kur dhe ku mund të shkojmë dhe ta marrim këtë copë guri magjik. Thjesht vetëm duke ndjekur të dhënat astrologjike. Çfarë? Ajo çfarë ne shohim në këtë dorëshkrim është një hartë yjore e cila na tregon qartë kur dhe kur ky eveniment do të ndodhë. Si mund të jesh kaq e sigurt? Analizo pozicionin e diellit dhe të planeteve. Kjo është e gjitha. Jakub, kristali magjik do të rishfaqet në Tibet, në malin Tangala, eksaktësisht te ditë 40 orë, 7 minuta dhe 23 sekonda. Mos po thua që ti e di eksaktësisht se kur do të shfaqet kristali? Absolutisht korrekt. Dhe ti e di dhe se ku? Këtë po mundosha t'ju sqaroja për 3 orë, shok.
Unë s'mora asnjë gjë vesh pos ka rëndësi. Le të shkojnë tani. Në të vërtetë, nëse ne humbasim këtë takim, atëherë Sharimani do të humbasë për gjithmonë. Prit një moment, Tilda. Ky është një mision shumë i rrezikshëm dhe unë nuk dua. Dhe prandaj ti të duhet një person si unë. Unë do të marr vetëm gjërat më të rëndësishme, librat, kompjuterin, koleksionin tim me lodra koal. Çfarë? Ben, a mendon se ka vënë për zonjën Swanson? Ka problem. Ku është Bisha Egër? Ai duhet ta zgjesuar. A krepi? Ai shkoi drejt zyrës së dekanit. Unë besoj se dëgjova njerëz duke thërritur për ndihmë. Ej, tani shpejt. Jo, është mashtrim. Ktheuni. Oh, ti do të pendohesh për këtë aventurë. Unë e them, po ti? Në të vërtet, po. Shtove unë. Oh. Vogëlusha janë drejqit qefin asaj. Keni ndonjë makinë? Jo, por ne kemi diçka tjetër. Si i pëlqen babai tim të thot, paçim fat. Ku janë gjërat e mia? Përfshir koalat. Kam kaq vite që e njoh dhe nuk e kam iden se si e bën ai këtë gjë. Do të mbërim në Tibet në mëngjes. Fillimisht ne do të shkojmë të vizitojmë babain tim në Minier. Zonjër Swanson na ka ngelur vetëm te ti. Të lutem, më thill Tilda, Ben. Qisesi unë nuk do të nisem pa u përshëndetur me babain dhe kjo është e gjitha. Atëherë le të shkojmë për në Minier. Çfarë është ajo? Shnarskov. Shiko, kush është ai i çmendur? Do kesh kohë ta njohësh. Tani e të zura, Farhat. Ai është gati për të qelluar. A i shmangesh do t'ali? Po, më jepi laqin gjyrë blu dhe bëja të ta shpërsojnë, jalosh. Arme co pa akullim. Arme ton se po ban. Kujdes! Lodra ime vjetër do të të ndjek pas në të gjithë këto univers të njohur. Vërtet me ndonë se do të mundalosh me anë të këtyre aparaturave të pandefshme? Tani filluam duke luetur me të kapura! Hie, krijo një mjegull tymi! Hie, hie jote! Po, ajo është shumë e veçantë. Ku është dukën ata? Mendojnë se janë të zgjuar, unë do t'i bëja ta atë sopash me edikat e edikopterit tim. A mund t'a kthejmë re në akull? Mendimi mirë, Tilda, të gjithë të mbahen fort. Miru pafshin, Farhat. Miru pafshim, Shnarskov. Kala maj malkuar, pas ka fuqita më zemëroj. U ti mirë, nuk ja vleti, Shnarskov. Por hati sa përluajti me ty. Por a i nuk do të qesh kur ta ka punë atë. Hej, më pritë dhe mua! Është baba im aty poshtë, Jim? Po, Tilda e këtë e tuneli 23 aty poshtë. Faleminderit. Hej, nuk lejohet aty! Ka gjë se është vajza e Nigelit, i nje ato tunelet për mëndsh. As mos mendoni të bëni ndonjë hap të gabuar, në të kundër do të bëhemi të gjithë copash. Pse duhet ta bëjmë këtë?
Një gaz i quajtur gaz shpërthyes, zakonisht gjendet në minera dhe është i djegshëm, si puna jote. E, bubi, mos do të thoje i ndjeshëm? E, po, nëse do të flasësh mirë, ajo nuk shqiptohet ashtu. Më falë që marë frymë atëre. Për aq kohë sa nuk nxjerr flak. Këtu ka një erë që nuk po më pëlqen. Mos e lër imagjinatën tënde të të bëj me një truk. Unë jam shumë i ndjeshëm për këtë ëmbëlsirë. Baba! Tilda, po ti këtu? A nuk duhet ishe në shkollë? Jo, baba, unë erdha të të them miru pafshim sepse do t'iki. Në rregull, e dashur, më thuaj çfarë të ka ndodhur që nga fillimi. E mban mend se ç'të thash në lidhje me demonin në shkretë të tjerë? Mirë, ky është Ferhati, princi i destinuar për të shkatëruar demonin dhe shpëtuar botën. Të shpëtosh botën. Sa e fort kjo. Dëgjoj djalosh. Fillo duke më shpëtuar mua, duke më hequr qafe vjerrën time. Ej, mos provo ta thrasësh vajzën time mashtruese. Ah, Monigel, se ne shaka po bënim tani. Kjo lloj shakaje mban erë. Me qëra fjalat e erë keqe ndjej përsëri të njëjtën erë në ajër. Alarmi gazit duhet të dalim jashtë. Jo, prit! Kjo nuk është era gaz! Djaloshti nuk di asgjë për fjalin. Ai ka plotësisht të drejt, babi, shi atje! Unë jam i kokan! Dhe të ta kthej të minirë në varin tuaj! Shpejt, babi! Karozjar, karozjar! Migeli dhe vajza e tij kanë ngelur të bllokuar te tuneli numër 23. Zbrisni shpejt poshtë dhe ndihmojini. Ju paskeni një plan shumë të bukur, por tani do të dështoj. I blokoj hyrjen, tani s'kemi asnjë shans t'i ndihmojmë ata. Jo, sa keq. Të gjithë tunelet që nga rrugë të blokuara. Të gjithë ashensorët kanë rënë. Nuk mund të bëjmë asgjë, jemi zëmë si miu në qarkë. Hipim të vagonit të gjithë. Qëfar të bëjmë asgjë? Një gjë është e sigurt, të na qojnë ndë një vënd tjetër. Të gjithë tunelet janë mbushur me gaz. Ne të futemi në tunelin që është në të vajtë. Të gjithë anoni majtas. Falum djelosh, bërë një punë shumë të mirë. Ishte thjesht që punë skuadre, zotri. Jemi sigur që nuk ka rrugë tjetër që të dalim që këtu, asnjë tunel, asgjë. Në fakt është një ashensor i tjetër, por është 1000 metra mbi sipërfaqe dhe palitar. Vetëm kjo na ka mbetur. Le t'i hedhim një sy. Shko në degëzimin tjetër në të majtë. Shtyr frenat. Fatmirësisht këtu nuk ishte gaz, se me gjithë të shkëndija do kishte marrë flak. Bëm një punë të mrekullueshme. Po tani çfarë do bëj? Asgjë djeloshtë, vetëm nëse ti ka përcen 1000 metra nga guri e ashensorit. Ai po vjen tani. Shalim, shabar, shalim ki! Tani, unë do të lëshosh ca shkëndija. Zjari! Pej kujtes dhe kokan, ti e di çfarë ndodh kur luan me zjarin. Jo, do të kujtesem mirë për ju! Nuk e kam kaluar në njerë kaq mirë që në kohën e panajirit të mishit. Jam i lumtur që jam në shërbimin tuaj.
Mire dashur, të uroj gjithë fatin e kësaj bote ty dhe kërkimit tënd. Unë e di që do jem krenar për ty. Faleminderit, babi. Por marrveshja jon mbetet akoma dhe mos haro, ti duhet të më marrësh çdo ditë në telefon dhe të më tregosh ç'po ndodh. Po ne do të jemi në vende të çuditshme dhe unë nuk di si mund ta menaxhoj. Ti je një gjeni e dashur. Sa për informacion, kjo tend është e pajisur me telefon. Atëherë marrveshja jon qëndron ende, baba. Kujdesu për këtë djalosh. Unë nuk do t'i zija bes asnjërit për shpëtimin e botës, përveç Ferratit këtu. Jo Ferrat, babi. Unë kam thjesht një pyetje. Po? Çfarë dreqin është telefoni? Ne?